Riso, po kripa, ishte këtu? Kush është? Kripa. Kripa aty ke sirtarin. Ja, s'e nxora, s'e përdora. E hapa kripë? Po. Mëngjesi. Mëngjesi. Oh, sa e bukur. Lëshoja zonin. Ngre pak zërin, të lutem. Lëshoja. Ngre pak zërin, lëshoje. Lëshoja, lëshoja. Lëshoja zërin të ngritur. Edhe ko ka si remix. Ko ka si remix. Është remake dhe remix. Është cover, po s'di e kujt. Pra është tjetër. Lëshoja bezonin. Është cover remix i remake. Me shap. Mëngjes. O Mika, kompiri shpis që zvynë sen. O, që të shtri për me bë puqi puqi. Po, po, Amore. Po, e mama e tanë. Po. Po, amore. E kum qu të grimi, prom. E ke qu ti? Grimi. Ty s'thana? As ty s'thana? Qysh më ne me jastak. Ah, e pro. E shtyu. Ec, Edhe pash ishte hyrë të Dje ishte valixha ishtu. Borës dhe i vura dhe xhupin tim, ka fletë xhupi im. Tani du bela xhupin. Dje Dhe ishte u fut direkt e poshtë, po se pash kishte ftohtë. Dhe u fut direkt e poshtë, a kupton? Te divani ishte ishtu. Fillova këtu të shpina mrapa, din, kada ka dal, kada ka dal, thash, edhe po i pëlqej, din, veç kur ta ban. Dje e diskutum për çka ke qenë, për shembull. As e prunën sarun, as bihonave, s'lajmërën të Atere. Des, Atere, të tute. Chihuahua. Janë mirë, bo. Janë Me të mirë. përgdhel s'len, me orë me dorë s'vjen, Ky, ky. i mirë së, për çka? Okej, mund të përgjigjem? Tani Chihuahua, okej. Është i borë. Se Janë- je janë të avokatja Edhe këtina. E kam pas për 20 vjet ato qenë në shtëpi. Këtimin, kam pas dy qenë, dy Chihuahua. Po, kjo s'është chihuahua. Është chihuahua. Është gjysëm me A unë gjysëm. në a mix, ka dhe chihuahua. Ka pinscher po. dhe chihuahua, Okej, që kjo 100%. mundet me konë pug edhe chihuahua i përzim. Është chihuahua në Se kafe. Ti ko të gemt. Chihuahua janë, Chihuahua është një rajon në Meksik dhe aty ka qenë civiliteti i majave, ku janë, come them from, dhe duheshin, me që ishin të vegjël, ishin ata të vetmi që hynin brenda në piramidave dhe ishin sentinella, pra ata që lajmëronin për ndërhyrje. Më Qa kupton? është sentinella? Sentinella janë ruajtësit. Aha. Lajmëroni, po edhe në shtëpi kështu janë. Fillojnë e çojnë prej gjumit. Dhe thuhet që Kom kishin t'gjeri lidhje njëherë. më të lartë me këto pranit hyjnore që këto bajat i besonin dhe ka një veti tjetër. Ndjejnë ku të dhëmb dhe shkojnë dhe ulen për të ngrohur dhe i quajnë borsa dell'acqua calda, pra çantë me ujë ngrohtë. Edhe unë qenë të mi, kur isha smurë në barku e tjerë e tjerë, vinin, op, rinte të barku, ajo ngrohë, më kupton? Po, na, as dhe nësa dhimtë ne këna posë që të në shpe, kë për sen se Po kjo është mix. Po nuk është se është e komunitet, Ky dai defekt. me, ha? Kë është... Tra uno me borë? tra un chihuahua e uno stronzo. io. Si Atë te- 20 vjetë, sa rrojnë këta? Ajo i imja Ja. 12 vite e gjysë, 13 ka ikur. Ta të vegjlit E para. zakonisht më gjatë shkojnë, po Po për shembull normal, kam se pas si- pincher nuk 17 eci vjet, sa. 16 vjeç. që Jo, jo. Gjithë varet, varet. A vashti? Valla. A është joti, 16 vjet. Pincher, për pincher me toy, pas fat, 16 vjeç e edhe gjysë. jeta. Shih Illa Tzu, Mado. Shih Tzu, në shtëpi, Pufo, 16 vjeç, 16 Që ka marrë vjeç të e sa. shtëpia jote, se këto maksimale e kanë 12. Jo, më ja, mlajt e kanë më të veç shkurt. boret, vallai, Vegjlit që s'e kam fotin. vegjlit që vegjlit Boret që jetojnë s'e kam pas maj. fotin. 16. Se një shu që jam një e konë një mocë, tepër, tepër të vjetër. O, zët, Sa e vjetër. seriozisht. Te edhe 20 këtë, vjeç që- Që i kanë ro kimet e plok të qysh. Po, Ama- macet, mosha e maceve, llogaritë, njëlloj si mosha e qenve, 1 me 7? Najn, ma Najn? shumë. Më shumë. Jetojnë Ma më shumë. shumë. Ma shumë, jetojnë ma shumë. Jo, pyes si vlerësohet Po të jetu ma shumë vlerësohet në mënyrë tjetër. ndryshe, pra më pak. Do thënë, Thuje, thuje, thuje. Nel senso, macet jetojnë më shumë se qenë, kjo është ideja. qartë. Edhe ju se cila rocë e ka njejta. Po, e vërtet është. Varet nga karakteristikat e racës. Po kjo me të dhemi gjë, kjo për shumë. Jo. Me të dhemi gjë, Dua të tregoj vjen se dhe se të- është shumë për të qeshur. Vjen e të hanë. Isha në Po, një... kjo vjen e nuk thanë. e veni që të dhem. Ashtu. E, ju lutem, dua të tregoj pak të. Isha në një projekt ndërkombëtar me disa ambasada në Tiranë. Dhe tani ambasada italiane kishte mirë. Një nga këto organizatat qeveritare të huaja, Okej, edhe një herë. kishte bërë një projekt, Montoje. Se keq e ka bu. Kishte bërë një projekt me policin detare, okej? Dhe nga këto, me që ishte edhe projekti për portin, kishin sjellë dhe ca bebi qenë kufiri, okej? Ah, Që i kishin trajnuar ata ne, dhe kishin sjellë për të ngrënë ata që bëjnë korrupsion. E kuptoj. Edhe ja kishin sjell. Ja kishin sjell këtij Po. kësaj gjës tjetër në Shqipëri. Autoritetit aeroportual. Jo, nuk ishte një diçka. Ndërmarrjes së ujësjellësit. Jo, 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 jo. Edhe herë filloj nga fillimi. Bibi, vaffanculo është net, vazhdo. Ishte shoqja ime. Ec, ec të Që pyll. kishte po, që kishte vari qenja shtetit. Ashtu. E kishte eduku e kishte sjellë Shqipëri. Tani ja sjell sa shoqës vet tjetër, që se i duhesh me mbroj shtëpinë, ë? Bukur. Edhe i bën gjitha detet se me ceremoni muhabeti. Po. Edhe ikën, projekti ishte kohë gjatë, kohë zgjatës, nuk e di, kishte një afat zgjatje prej 3 vitesh. Ishte projekti Mbas gjatë. një viti kthehet shoqja na jashtë shtetit, edhe i thot, o sa bukur si jeni, ja keni zbatuar gjithë ato gjëra që të kam thënë, po patjetër, shumë bukur. Ku janë qentë? Do të thënë që ti shohim këtu në kufi apo bën. A pse ishin për këtu, ë? Do të thënë, kishin marrë në për shtëpia. Se cili nga i qenë. Që të kufirit. Dika! Po shumë mirë, Dika! shumë mirë. Ah, qa Jam shit. rujt shpinë, që ka ma gjatë bukur e të naltë. Ore që ja ka rujt shpina i. Po, po. Jo, ja, qaj të runë, ja s'di kush. Pse heshin për Imagjino këto? tu ja çu naço me qenin. Tu i qitë ndell. Au, au, au. Po mos lje, more. Pusho. Qenë me dy gjuhë tuaja. A mu më pëlqejnë këta Më vdes për Doberman. Golden Retriever. Ja, Doberman janë bukur shumë. Dobermanët janë të bukur. Doberman nga pincher i kanë ashtu. I kanë... Të kundërtën. Jo. Do të kanë ekzistuar përpara pincherit Pincher. dhe pastaj na doli Dobermani? Dobermanin e kanë bërë në laborator. Vërtet? Po. edhe Rottweiler. Rottweilerat e vogël e sa të bukur Sa të bukur janë. Edhe të majme janë të mirë shumë. Edhe çfarë thua, unë putrat kam që që shi kanë të ndoja. Ato putrat e nga... Si tybi ka një lloj. Kush? Kush? Ik mëre, kompirin njëre, Të vdesë. ofendimi qemve. Hop, Topo volante pas e thori mua. Topo ranjë më thori mua. Të poranjë. Sa mirë që është tip që nuk bullizohet. Fare. Nuk e vret me një kështu. S'ke shansë. S'ka As se shansë. vret me një fare. Se po të ishte një qenë tjetër, të ishte mërzit. Blerina e ndrojna një cigare me. Po më? Urdra. Jo, jo, mos më... Po jam e? Do kush kafe? Ne dhe fillojmë punën. How deep is your love? Madonna, kur ka dalë kjo kënga, ai ka qenë Bela Hadid që bën atë video të Bali, kur ka qenë. ha? Se shif kam dot. Puta, hidhe këtu. Më jënë ta dhash ato cigarën se mura. What the hell, gjuma. Gresi, dhe në kafe. A, edhe një. Dhe sa po pina kafe, apo ecëm? Mirëmëngjes bis. Kemi e mësë Hajde. Qes prap. Mirëmëngjes bis. Bibi tjetër, A, po, tjetër? ta thash e Ku mirë. del, ku A, del. më ndrove baterit. Po mirë. Bibi, edhe në kafe tjetër. Jo, jo, kujdes, kujdes ti. Po, po, Ruja, u mura 5.000! po del ke, ke sera. Ma hodhi dhe e kapa kështu. Jo, shpirti, më faleminderit. E kam akoma të Mos me vesh mirë. Qesha. prej kësaj gjos. Po, të dalon. Ja ka të 5 ditë. Se çaj kokën. Ta shkruaj në njëri tjetër se më mos të kështu. S'ka nevojë më daj, se s'është. Ah, është imja. Perfekt. Të dalon. As është me meru shpinë, as nuk janë me përgdhejl. As nuk e janë me përgdhejl, as s'është i mirë. Qa bën kjo qenë? I mirë është, po dhe të stresu këtu, që në fillim ku ka parë me Po kjo shumë ka i muj me veta. ne. Ha? Ka i muj. Po s'është se po e trajtojmë fort mirë. Po nuk na len me pre, Na mor s'pi burr. trajtojna banorët mirë jë qenin. E i shkreti se di qa shefe, qa ndjen se i duhet. Kush kalon kom ty me zemra. Ej, Ha? ngo, ngo që to. Lerin, ngo që to. T'ja bëj burës, u kjena konë që të me odin. Tash që kjo qenë tash, ka njerë më nga të rënë me ty, a pëtin. Tash me nën që jam te, veç ko më ka bo, tha, po të shef, të shef tha dhe ty që je bjunde. Heo. E që kështë, që të fuli burë, tha, po de, është po qenë ishe bardhë ze. Edhe u nalë. Ja, kena. Jo, nuk shef bardhëzi, shef jeshile me ngjyrë tjetër. Po nuk shef, po, nuk shef me ngjyra, siç e shohim në ngjyrat. Po, Tha të shef, tha dhe ty bjunde. Bardhëzi- Po, ngjyrat e të shpirtit kish. ai. Po, çfarë? Heo. Unë nuk e, dhe më thënë, në fillim me kom për gdhejl, s'më ka thonë gjo. Më thënë e nofta nga që i ka qenë i stresum prej tjerëve, më lifte, ka i herë. Ka i herë më vjen më ullet afër, më mshtet kokën këtu. Po, Po, me vra komplet. Mu më vjen, më vjen edhe s'më vjen me prik. Po është si puna, është si mace, më shumë. Se mace atë Ka ka më shumë sjellje si mace, po. Ai tjetri i Stormi ishte me Duhet këtë qenë i lidh me një mace edhe kanë mësu nga. edhe më po, edhe më kështu. Se janë ca mace mace. Në që vallojnë mocja është ashtu që është atë. Unë e, të që e shu që jam kejt e ri, kur jam shku, më pata pos shumë dhimë të mbark,